Prokurori i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë Olsian Çela pritet nga momenti në moment të zhvillojë një takim me drejtuesit e prokurorisë rreth të Durrësit, ku në fokus do të jetë një takim për post dëmet e shkaktuara nga tërmeti i 26 në Dorrit. Askush nuk do t'i shmanget përgjegjësisë, kështu e shprehu në një deklaratë për mediat prokurori i përgjithshëm Olsian Çela pas takimit të zhvilluar këtu në prokurorinë e rrethit qyqësor Durrës në lidhje me dëmet e shkaktuara nga tërmeti i 26 në Dorrit. Qëllimi i vizitës lidhej patjetër me situatën e krijuar mbas tërmeteve. Prokuroria e Durrësit është duke kryer hetime raport me ngjarjet e ndodhura. Është krijuar një grup hetimor për çështje të fjalë. Ideja ishte ofrimi i mbështetjes maksimale që ne si prokurorisë së Durrësit për rastin fjalë, me qëllim rritjen e koordinimit dhe sigurimin e të gjitha kushteve për të siguruar një hetim të shpejt, eficient dhe për të dhënë përgjigje sa më shpejt rasteve të cilat gjithë jemi të njohur. Mendoj se situata është pak a shumë e qartë, puna bërë ka qenë mjaft e mirë, jam shumë i kënaqur me atë që dëgjova. Prokurorët janë mjaft motivuar dhe besoj se shumë shpejt rezultatet do të jenë të prekshme. Ajo që vlerësoj dhe që besoj se është e rëndësishme, ne të gjithë jemi konshient asaj çfarë ka ndodhur. Individ të papërgjeshëm, duke kryer veprime të caktuara me konsciencë të plot, kanë shkelur ligjin dhe pasojë e ardhur është vdekja e shumë personave. Në këtë kuadër, besoj se dhe reagimi i prokurorisë, zbatimi i ligjit, do të jetë korrekt, do të jetë i prerë dhe në fund do të kemi rezultate të qarta për hetimin. Hetimi është përqendruar në atë çfarë mund të ketë objekt hetimi. Ne nuk kemi të dhënat e tilla, të paktën edhe nga drejtuesi prokurorisë dhe nga prokurorët nuk kemi pasur shqetësime të tilla. Duhet jemi të qetë dhe të besojmë që të heqim dorën nga këto lajme të cilat shpesh janë ndoshta edhe të pavërteta. Deri në sot unë nuk kam ditë dhënë se po ndodhin fakte të tilla. Ajo që dua të theksoj edhe një tjetër element me rëndësi është që nga hetimi po dalin dhe problemet caktuara me legjislacionin fuqi, me rregullimet që janë apo dhe me mangësitë që legjislacioni ka. Në këto kushte, besoj se hetimi në fund do të shërbejë edhe për të propozuar ndryshime të rëndësishme në ligj, në mënyrë që ngjarje të tilla mos të përsëriten më, duke rritur kështu sigurinë e qytetarëve. A do të kemi arrestime për këta vdekje, zoti? Atëherë këto janë vendime të cilat i marrin prokurorët, ata janë pavarur në vendimarrjen e tyre, por ju lutem, siç thash në fillim, ju lutem, ka njerëz që kanë shkelur ligjin. Ka shumë njerëz që kanë humbur jetën, shumë njerëz që janë plagosur dhe patjetër që përgjegjësia që do të mbahet do të jetë maksimale. Përgjegjësia do të shkojë atje ku është, qoftë ndërtuesi, qoftë zyrtar, kudo që prokurorët do verifikojnë, do mbledhin prova se ka element të përgjegjësisë penale, nuk do ketë hezitim për asnjë rast. Por ajo që unë si prokuror i përgjithshëm mund t'ju them juve është që nga ana jonë ju është garantuar prokurorëve mbështetja plot, ata do të jenë plotësisht të bindur se janë harmoni me atë çfarë ne si prokurori i përgjithshëm presim nga ata, pra në kuptim të zbatimit të ligjit. Ata janë të pavarur, ne do të garantojmë që ata në të pavarësinë e tyre, dhe besoj se në këtë kuadër, në këtë klim pozitive, do të kemi rezultatet që gjithë presim. Falenderoj prokurorin e përgjithshëm për mbështetjen në këtë vizitë në prokurorinë e rrethit Durrës. Ju garantojmë që do të kemi hetime të shpejta, objektive, transparente për të bënë para përgjegjësisë penale të gjithë personat që janë përgjegjës lidhur me tragjedinë ndodhur për shkak të tërmetit të datës 26 nëntor.
falenderoj prokuror. Çështja është në hetim dhe qëndrimet do të jenë në ditët në vazhdim dhe do të kemi edhe qëndrime zyrtare. Kemi staf të mjaftueshëm, gjithashtu i është kërkuar prokurorit të përgjithshëm mbështetja dhe nëpërmjet tij edhe KLPOS për të na ndihmuar lidhur me ekspertët në fushën e ndërtimit për t'i patur të pranishëm në kryerjen e veprimeve hetimore të qyrjes së vendit të ngjarjes për sa i përket godinave që po shomben në vazhdim.